Zonja, zotëri, A mundem A mundem veç edhe pak të vazhdoj? Dhe mos, veç edhe pak të vazhdoj, pastaj ti ktheu me kundërargumente, se kuptojnë, a kemi Jo, do të lënë Smakiqin ti kthej kundër. Po në rregull, po nuk po mundem veç ti Po, çfarë do do analizë, kjo është E dyta, e dyta, po është të drejta jeme edhe amendësime me dhonë. Okej. Exit polli. Më fal. Nëse unë ju kum nënshtru trenit bullgar, edhe më ka pyet aja vajza e re aty në fund, ka ne votove, çfarë arsye kam i thoj votova Arjan Tahirin? A më tregoni ju, qysh mundet exit polli me dalë ndrysh, e ajo ka votu ndrysh. Hajde pse ke s'hahet me kurrgjë. Ja, Ke hajde, që s'ekziston. Ja, hajde, fakt. Exit polli, në exit poll pas kanë rrajt Asnjë qytetar. argument s'me jepë, po thu se E, ekziston. e dyta, a Asnjë shkojmë argument te e s'me treta? A shkojmë te e treta? Shkojmë te e treta. Në për Po secilin dy vend po s'kan votim. argumente. Në për secilin vend votim ka pas komisioner të dy subjekteve politike. Ka pas edhe partive Komisioner tjera. të mas kutie gja vetë. Bravo, po prit prit Komisioner mas kutie, prit, prit, komisioner. veç pak. Komisioner kanë qenë në 2010, Tash në ti po 2014. dyshon që kanë dalë ma shumë njerëz, edhe si kanë po ata në listë ka hinë në shkruaj njerëz ta? O, ti s'pe kuptosh trenin bullgar gja vetë. Jo, jo, Treni prit, prit, bullgar aty je në listë, po s'do me votue. Jo. Dhe kur i merr pore, ti e Jo. merr vetotimin e Ti e mushne. kupton. Ja, shen kofën. Në shkrim aty, është ti Çdo qytetar, e merr ja vesh ta kry, vesh ta kry, lutem. Ky s'pe kupton, Ja, kupton, problem, po ti pe kupton domethënë. Kuptoj çush është, se kom studiu për këtë punë. O, Kom ti, bërë master për Demhas, për zgjedhor. a muj të lutem, Artan, se di unë O, Artan, Magjistruti. Po unë për vëlla, veç pak me duru, veç derisa të kry, pastaj ktheu se asnjë fjali nuk më lënë. Shumë e ka të rëndësishme. Po, po, Si ma lutem, po çka si ma kjo toshin burri ato, dhe po. po lem vetë të përfundoj tri se fjali kyve. ti folën në fillim nuk ndërpreva. Po ju bën ndërprejse s'ka lidhje? Jo, po pse Po, më te prapë ndërprej? pojna. Po ne veç ti tham Po, këto tri Albini na pika, ka ditë për pastaj debate. ti mundesh. Po duro bre burr, pak sa Okej, dhe jemi këza s'flas, më të okej, jemi jemi krye, shumë. krye, krye. More më fol, po veç ti sa të kry, tani fal. Po jo. Që të flasim me radhë. Exit pollet, unë mendoj që po tham ndonjëherë si argument nuk ekziston. Argumenti i tretë, komisionerët kanë qenë të dy subjekteve politike i kanë kokën mbi qatë libër që ne shkruajnë njerëzit. Pra, nëse Demhasa, unë edhe ai dyshojmë që ka pas ma shumë votues se sa ose ju dyshojnë, po. dyshim ai. Statistikat tregojnë që ka dalë ma shumë. Po ata njerëz kanë nënshkru në prezencë të komisionerëve të PDK-s dhe të VV-s dhe tjerëve. Pra deri këtu jemi total në rregull. Jo, bre, se si e kur gjoje Total në rregull, sepse njerëz pa nënshkru, pa u pa u përputh, pa u përputh nënshkrimet, edhe votat, po le ta përfundoj bre. Po jo, bre, burr, po treni bullgar s'ka të bëjë me nënshkrime gjavet. O, jem ty fol për tri argumente, treni Po, bullgar. s'janë argumente këtu? Ro, bre, Po, treni s'janë bullgar. argumente këtu? Po, O, në s'janë. shoqërinë A e ti tonë, e treni zove? bullgar, E zove s'mundet ti? me funksionu Po, e se zove ti? si del ti i Qysh treti s'mundet? kallzan. Pse ka mujt më herët?